test të vogël. Pse? Ngrihuni, ju lutem. Po bira shtatzona jam se po të ti test me po. Uni. Veç për të mirë. Faleminderit shumë. Kurgjo, more. Atëherë, të lutem, ma jep një cedur. Apo do me shkum a pa shkum? Oj pa cip. Oj pa cip, një cedur, një not vokale cedur. Shka po thotë ti? A një po të cedurin. Po mër djali Danit. Në Gjermania. Po dalë që tash. Oh. Ja, do të më çmendesh? Jo, për s'besoj. Një cedur, cedur, do, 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 Që, që? do, do, një cedur. Shka po thotë bre birë? Po, diçka po të ta ma Me dorë, që e dorën, profesor? Që të dhjetën, që të dhjetën, që të dhjetën, një cedur, një not cedur. Po kam pe vetë, profesor, po kish ka lidhje Allah hilën muzikë. Profesor, më shumë me në qofë. Këndo pak një vokal. He, vokal, kur? Që kjo por, unë e pim sheli vesh. Vokal. në qoftë. O, zot, po ti a ke vesh, a ke vesh për muzikë? Po edhe dy i kam llapoq ata. Po shit, ulu, ulu se do të më çmendesh, ulu! Ngrihuni, lutem. Çka na shërben nota? Vallaj me kalu viti, profesor. Oh! Jo, ndëgjo, jo nota 54, po nota solmizimit. Çka na shërben nota solmizimit? Nota solmizimit, nota solmizimit. Nota solmizimit, çka na shërben ti lutem? Po, zakonisht profesor, nëse ki 12 nota, di në 20 të parë, normal që kalon shumë mirë, varet Po, tash dhe, që po. ki tresha, dysha, katërsha, çfarë. Nota solmizimit! E kuna? Ku vendoset nota? Din ku vendoset nota? Në ditar, në ditar. E din sa lloj të çelësave kemi në muzikë? Shumë kallaj, profesor, kena shumë lloj çelësa, kena çelësa të Audis, Mercedesit, kena trenos, kena dyrve të banjës. Kem edhe qelca 13, kem qelca kësi të kjerë këtë prishët guma natën. Po. Profesor, unë E kena edhe çelësin e suksesit. nashta unë s'marrë vash muzikë, po në teknologji ma shumë. Oh, në teknologji, në vesh teknologji? Po. Në muzikë ekzistojnë çelësi i violinës, i basit dhe çelësi Traktorit. Po, si mori Çka është viberi? A i kuq a i zi? Për çka ke fjalën? Për biber. Oh, nuk. Oh. Të lutem, jo biberi, po viberi! E shka ka lidhje biberi me teknologji? Po si më s'ka lidhje? E me çka ka lidhje viberi? Me Gjakovar, mër. Bravo ti. Po si me Gjakovar, si? Se Gjakovarët kanë qef me full pa pare, e në biber bojnë zile. Cërr! O, Thirr! ulu! Ulu! Ulu, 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 Profesor, a ke hangër bukë se po të me hangër. Mos ka hongër spec djek se diçka. Ngri, ho! Për shembull kemi disa instrumente muzikore, kemi klarinetën. Çka na shërben klarineta? Për mi hi gazel. Që profesor? Bir. Bir. Shka të të bo që shto bir? Tu qitë bakshish ma rrasën birën. A, ne marrë të mirë, të bakshish vetë. Po ti do të më çmendesh fare? Po ti do të më çmendesh fare? Po ti do të më çmendesh fare? Ja, bre, nuk çmendi fare. Po të lutem. Ulu më thuaj një herë. Po më thuaj. Mirë. Mirë. Mirë pra. Nga në teorike nuk dini fare. Test të vogël. Pse? Ngrihuni ju lutem. Po bira shtatzona jam se po të ti test me po. Uni. Veç për të mirë. Faleminderit shumë. Kurgjo, more. Atëherë, të lutem, ma jep një cedur. Apo do me shkum a pa shkum? Oj pa cip. Oj pa cip, një cedur, një not vokale cedur. Shka po thotë ti? A një po të cedurin. Po mër djali Danit. Në Gjermania. Po dalë që tash. Oh. Ja, do të më çmendesh? Jo, për s'besoj. Një cedur, cedur, do, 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 Që, që? do, do, një cedur. Shka po thotë bre birë? Po, diçka po të ta ma dorën. Me dorë, që e dorën, profesor? Që të dhjetën, që të dhjetën, që të dhjetën, një cedur, një. Po kam pe vetë, profesor, po ky s'ka lidhje dhe hilën muzik. Profesor, mi shumë merë në qafë. Këndo pak një vokal. He, vokal, kur? Që kjo po, unë e ti msheli vesh. Vokal. O, zot, po ti a ke vesh, a ke vesh për muzikë? Po edhe dy i kam llapëq ata. Po shit, ulu, ulu se do të me çmendësh, ulu! Jo, unë i lutem. Çka na shërben nota? Vallaj me kalu vitin, profesor. Oh! Jo, ndëgjo, jo nota 54, po nota solmizimit. Çka na shërben nota solmizimit? Nota solmizimit, nota solmizimit. Nota solmizimit, çka na shërben ti lutem? Po, zakonisht profesor, nëse ki 12 nota, a në gjysë të parë, normal që kalon shumë mirë, varet Po, është dhe, që po. ki tresha, dysha, katërsha, çfarë. Nota solmizimit! E kuna? Ku vendoset nota, din ku vendoset nota? Ditar, në Ho, ho, ditar. ho! E din, sa lloj të çelësave kemi në muzikë? Shumë kallaj, profesor, kena shumë lloj çelësa, kena çelësa të Audis, Mercedesit, e, kena trenos, kena dyrve të banjës. Kem edhe qelca 13, kem qelca kësi të tjere këtë prishët guma natën. a din? Profesor, unë E kena edhe çelësin e suksesit. nashta unë s'marrë vash muzikë, po në teknologji ma shumë. O, në teknologji, në vesh teknologji? Po. Në muzikë ekzistojnë çelësi i violinës, i basit dhe çelësi Traktorit. Po, si ori Çka është viberi? A i kuq a i zi? Për çka ke fjalën? Për biber. Oh, nuk... Oh. Të lutem, jo biberi, po viberi! E shka ka lidhje biberi me teknologji? Po si më s'ka lidhje? E me çka ka lidhje viberi? Me Gjakovar, mërë. Bravo ti. Po si me Gjakovar, si? Se Gjakovarët kanë qef me full pa pare, e në biber bojnë zile. Cërr! Fill! O, ulu! Ulu! Ulu, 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 Profesor, a ke hangër bukë, se po të me hangër. Mos ka hongër spec djek se diçka. Ngri, ho! Për shembull kemi disa instrumente muzikore, ë, kemi kemi klarinetën. Çka na shërben klarineta? Për mi hi gazel. Që profesor? Bir. Bir. Shka të të bo që shto bir? Tu qitë bakshish ma rrasë Ah, birën. ne marrë të mirë. ti bakshish ka. Po ti do të më çmendësh fare? Po ti do të më çmendësh Po ti do të më çmendësh fare? Ja, bre, nuk çmendi fare. Po të lutem. Ulu më thuaj një herë. Po më thuaj. Mirë. Mirë. Mirë pra.